Do ta nisim tradicion fakt për para orës 20, sepse do të shkojmë në një transmitim të drejtë për drejtësh duke zhvilluar në këtë moment një protest për para Ministrisë së Shëndetësisë. Vjen ky reagim qytetar pas publikimeve dhe natyrisht lëvizjeve të spakut në lidhje me abuzimin që është bërë nga një grup mjekësh për të sëmurët e onkologjikut në qendrën spitalore universitare Nën Tereza këtu në Tiranë. Detaje nga kjo dosje kanë rrjedhur dhe në media, janë bërë me dije dhe janë publikuar disa prej komunikimeve, megjithatë spaku e ka marrë në dorë këtë dosje, ka çuar më tej hetimin. Janë disa prej mjekëve të cilët ndodhen me masa të sigurisë derisa të shqyrtohet të gjitha akuza e ngritur ndaj tyre. Siç e shohim ka pjesëmarrje të shoqërisë civile, të qytetarëve përpara Ministrisë së Shëndetësisë. Duhet të theksuar që Ministria e Shëndetësisë ka patur një reagim të fortë ditën e djeshme, ka deklaruar, citoj, që e neveris një situatë të tillë, e neveris atë lloj komunikimi. Natyrisht jemi të distancuar më njëherë nga ngjarjet dhe nga situata të tilla. Jemi me pamje të drejtë për drejta nga ambientet e jashtme të Ministrisë së Shëndetësisë atje ku siç e shohim ka disa qytetarë të cilët jeni rrugtim, nuk mund të jetë thjesht një denoncim. Po reagojnë, po protestojnë për gjithçka sa kanë lexuar dhe me të cilën janë njohur. Pritet tashmë hetimi i treguar në teshën e spakut. Në lidhje me këtë ngjarje të rënd në fakt, sepse është një abuzim i drejtë për drejtë me jetën e njerëzve, me shëndetin e tyre, nga njerëz të cilët nga mjek që supozohet të mbrojnë jetën dhe supozohet që në çdo moment të japin ndihmë, ne dimë dhe betimin e famshëm për Hipokratit dhe ndihmë shumë mirë se çfarë përfaqëson bluza e bardhë, natyrisht që ka të tërë kemi respekt dhe për ulem e për para bluzave të bardat që luftojnë me jetën çdo ditë dhe shpëtojnë jetë njerëzish, por do të natyrisht që jemi të indignuar për gjithë shka sa lexuam dhe për gjithë shka mund të nxjerë kjo dosje deri në fund të hetimit, nëse ka matrapaz të tillë të cilët luajnë me jetën në mënyrën se siç ne lexuam në dosje, aludohet, dyshohet dhe akuzohet që të kenë luajtur mjek që paguen nga taksa tona dhe nga sistemi në shëndetësor. Jemi pa një drejtë dhe drejta nga ambjentet e jashtë në Ministrisë së Shëndetësisë, vazhdojnë kjo protest qytetare, e thirur ditën e sot në 19:19 në fakt, nga aktivistët shoqërisë civile. Me që disa doktorat ndeshëm që sot kishin frikë të flisnin, po flasun si doktor që ushtroi profesionin tim privat. O Shqipëria e 50 milion turista, si e ka të ndisur kështu? O Shqipëria që me pret Afgan, Sirian, e gjithë haleqit, e gjithë e bugjat e botës, si e ka të ndisur kështu? Më rëqeret mishë i sot ka dy gjëra. Mirë, ne do të shkëputemi nga kjo protest e cila ka nisur që në orën 19:00 vazhdon për para Ministrisë së Shëndetësisë. Ka mjaft aktivist, shoqëri civile, qytetarë Tiranës, të cilët janë mbledhur në shenjë solidariteti pikërisht me aktin e spakut dhe me vendosin për para drejtësisë të këtyre personave që abuzojnë, siç e thash, me gjën më të çmuar pikërisht me jetën e njerëzve.